krenar për marshimin e përditshëm nëpër Tiranë dhe akoma më shumë krenar për qytetarët që na përshëndesin nga shtëpitë e tyre dhe në rrugë. Këta oligark, këta Shqipërinë e mohuar, këta krijuan monopole dhe Shqipërinë e shfrytzuar, nuk e ndryshuar. Doja të falenderoja nga zemra shqiptarët e diasporës që po bashkohen ditë për ditë kësaj proteste. Zoti Rama kishte dalur përsëri duke thënë për investimin që do të vazhdojë. Zoti Rama do t'i zhgënjeni miliarderët njësoj si shkeni zhgënjur shqiptarët gjithë këto vite. Jeni njësoj si Maduro, nuk keni asnjë ndryshim. Ju keni vetëm një ndryshim. Ju visheni me Adidas, faleminderit. Rama jepe dorëçën. Rama jepe dorëçën. Rama jepe dorëçën. Si që kemi thënë, një nga pjesët më të vështira të protestës është rradha për fjalimet, gjithë njerëzit duan të flasin, ama këto ditë po e kemi të vështirë, jo vetëm me shqiptarët, po dhe turistë kanë ardhur të flasin me zormë. Përshëndet! Unë jam Adrian. Unë vin nga Zvicër. I came to tell you, don't give up! Don't give up! You will win! You will win! The people of the world is with you. We're with you. Rama bur Perişanbur. Rama bur Perişanbur. Rama bur Perişanbur. Rama bur Perişanbur. You will win. Është e jashtëzakonshme. Gjithë turistët po na përshëndesin, po i bashkohen protestës, madje protesta është bërë një arsye si atraksion turistik. Duke qenë se turistët në Tiranë nuk kanë ku shkojnë, se nuk ka muze, nuk ka teatër, tani më pyetin vetëm ku është protesta. Rama jepe dorëçën. Rama jepe dorëçën. Rama jepe dorëçën. Rama jepe dorëçën. Me që këtë djalin e kishim nga Zvicra, a e di ku ndryshon Zvicra nga autokracitë si e jona. Por çdo çështje ka referendum. Referendum. Atëherë përshëndetje të gjithë. Unë quhem Meri dhe jam nga Mallakastra. Unë të dhoshja vetëm një fjalë. Dhe ta dëgjojnë të gjithë edhe në përbot. Historia e shqiptarëve
Nuk është vetëm e shkuara. Nga sot e dujte Nga sot e dujte historinë neve e kemi përbana. Dhe të gjithë nga Kuksi, nga Shkodra, nga Fjeri, nga Mallakastra, Gjirokastra, Saranda, vetëm zjarë! Dhe në të gjithë botën vetëm zjarë! Dhe një përshëndetje për çobanin e Dhive, më ka kënaqur jashtë mase. I përshëndet të gjithë fshatarët. Deri komit janë vetëm fshatarët. Nga fshatarët kemi ardhur të gjithë. Berisha